horoskopi ditor e inte një gusht. Dashi, tregoni sa më të hapur dhe shprehani çdo gjë aty që keni në krah gjatë kësaj dite. Lidhja juaj do të jetë më e bukur dhe emocionet më të mëdha. Beqaret me shumë gjasa do të goditen nga shigjeta e Kupidit dhe do të bien kokë këmbë në dashuri. Në planin financiar do jeni të motivuar dhe do të arrini shpejt ta stabilizoni situatën. Demi, jeta sentimentale nuk do të përbëjë asnjë problem për ju gjatë kësaj dite, kështu që dashuroni ashtu si ta ndjeni pa u menduar shumë. Beqaret në ndikimin e madh të Venusit do të kenë takime mjaft interesante. Sektori i financave do të ketë nevojë për më tepër kujdes. Pinjakët, lidhja juaj do të jetë paksa ndërlikuar gjatë kësaj dite. Megjithatë, me pak qetësi dhe durim mund t'ia dilni ta përmirësoni situatën. Ditë më problematike do të jetë për ata që nuk qëndrojnë besnik. Beqaret do të ketë një ditë normale pa takime. Financat do të jenë të mira. Gaforia, jeta në çift nuk do të jetë shumë e keqe, por as shumë e qëndrueshme. E mira do të ishte të flisni hapur me partnerin dhe me maturit të zgjidhni problemet. Beqaret do të jenë të shpërqendruar dhe nuk do të mendojnë për të krijuar një lidhje. Në planin financiar duhet të bëni kujdes me shpenzimet e mëdha. Luani, ditë shumë e qetë për ata që janë në një lidhje, do të qëndrojnë pranë njëri tjetrit dhe do të dashurohen butësisht. Beqaret nga ana tjetër do të keni një ditë të mbushur me takime dhe risi, njihuni me sa më shumë persona, por në fund mendohuni mirë para se të bëni një zgjedhje. Në planin financiar duhet të merrni masa që t'i zgjidhni sa më parë problemet. Virgjëresha, çdo gjë do të shkojë për mrekulli sot ndërmjet jush dhe atij që keni në krah. Do të jeni të gatshëm të provoni eksperienca të reja dhe emocionet do të shumëfishohen. Beqaret do të mundohen shumë të gjejnë personin e duhur, por mundësit nuk do jenë as të mira. Financat do të ketë goxha tronditje, bëni kujdes. Peshorja, jeta juaj në çift do mbrohet gjatë gjithë kohës nga yje gjatë kësaj dite. Ata do ju nxisin të tregoni shumë të matur para se të flisni dhe në këtë mënyrë nuk do të keni mosmarrveshje. Beqaret jo vetëm që do të kenë takime, por do të mund të hedhin hapa drejt një lidhjeje serioze. Financat nuk do të jenë në gjendjen më të mirë. Akrepi, ditë e zymë dhe e mbushur me mosmarrveshje për ata që janë në një lidhje. Nuk do të jeni as vetë qartë se çfarë kërkoni dhe do të depatoni për gjithçka. Beqaret do të ndërrojnë më shumë se sa duhet dhe do të ndjehen keq kur asgjë mos realizohet. Në planin financiar nuk do të tëproni me shpenzimet. Shigjetari, falëndikimit shumë të madh të Venusit në jetën tuaj në çift, dëshirat më të zgjata do ju plotësohen. Beqaret do hedhin sot hapat e parë drejt një lidhje të qëndrueshme dhe afatgjatë. Në planin financiar do të jeni të kthjellët dhe nuk do të bëni as gabimin më të vogël. Bricapi, do të jeni shumë romantik gjatë kësaj dite, në jetën tuaj në çift dhe atmosfera do të bëhet edhe më e ngrohtë se më parë. Në disa momente do ju duket sikur jeni në ëndër. Beqaret nuk duhet t'u besojnë shumë ato që do ju thojnë miqtë, sepse edhe mund të zhgënjehen më vonë. Në planin financiar do të jeni më të zotët dhe do të kryeni transaksionet e duhura. Ujori, pritet që kjo ditë të jetë më pozitive për të dashuruarit. Do të keni më shumë mundësi të flisni lirshëm me partnerin tuaj dhe do të sqaroni edhe mosmarrveshjet që keni pasur. Beqaret nuk do të keni fat në jetën sentimentale. Në planin financiar është koha e duhur për të kryer investime të mëdha. Peshqit, do t'ju rikthehet besimi tek partneri gjatë kësaj dite dhe jeta juaj në çift do të jetë akoma më e bukur se disa kohë më parë. Disa mund të bëjnë edhe plane afatgjata. Beqaret nuk do të qëndrojnë mbyllur, por të pranojnë ftesat që do ju bëhen. Financat nuk do të jenë as pak shqetësuese.